Veç me ndëgju. S'ka korrupsion në qeverisin e vendosjes. Për ju është pa imagjinueshme. Bo drejtësi. Ky vjen e luan rolin edhe gjyqtar, s'ka korrupsion, derisa kemi akt akuza zyrtare. Shkam. Nuk po më intereson për me fol për këta persona, për fenomenin. Çka mendon për korrupsionin e Martin Berishajt, e Nagib Krasniqit, e Rozeta Hajdarit dhe të vjedhjes energjisë. Kjo po më intereson, edhe ju kisha lut kolegëve veç me ndëgju. S'ka korrupsion në qeverisin e vendosjes. Për ju është pa imagjinueshme, e kuptoj, sepse ju jeni në struktura ku korrupsioni është sistematik, është rregull. Ju e shihni pozitën publike. Them jo, se kam për ju, po edhe për partitë e kolegëve, edhe mund mos për juve individualisht, po flasim për mendsinë politike të partive që përfaqësoni. Do të them, qeverisit e shkuara e kanë parë pozitën publike si mundësi për vete, për me shtu pasunin, për me ashtu familjes pasunin, për me përfitu nga kontratat, për me përfitu nga licencat, për me përfitu nga privatizimit. Ne shehum ndryshe qeverisje, apo kupton? Dëshmëri drejt, fenomen. Vetëm pak Arton e ju edhe në propagandën e përgjigja. Nuk veç në propagandën e ju është korrupsion. Nuk ka Artoni po pret ka korrupsion në qeverisin e Adnan, faleminderit. Ne do ta luftojmë edhe korrupsionin në qeverisë. 30 sekonda, mos i ndërhyni Artonit replika jote. Kjo është mendësia këtyre që duhen të bëjnë drejtësi. Ky vjen e luan rolin edhe gjyqtarit dhe të prokurorit. Ky tregon s'ka korrupsion, derisa kemi akt akuza zyrtare të ngritura. Ka procese gjyqësore të filluara që janë duke ndodhur, edhe ky prapë luan rolin e gjyqtarit dhe të prokurorit, s'ka korrupsion qeverisja vetë vendosur. Çysh mundesh me këtë mendësi? Çysh mundesh me këtë mendësi ti? Me bo ti. Unë po flas me dokumenta zyrtare. Ki akt akuz ndaj Rozetës, ki akt akuz ndaj Nagib Krasniqit. Janë procese gjyqësore të zhvilluar dhe ti dali ndot. Është marrë me dorë me mbrojtje këto. Edhe kthesh mbrapa. Na fal. Po nuk shkonin. Faleminderit.